Besoji Zotit për gjithçka, për çfarëdo qoftë. Ke humbur? Besoji Zotit. Ke fituar? Besoji Zotit. Fiton? Besoji Zotit. Ke ndonjë problem? Besoji Zotit. Gjërat nuk shkojnë si duhet? Falëndero atë dhe më shumë do kesh sukses. Dhe ti flet me të. Kjo është ndjesi e bukur të flasësh me krijuesin tënd.